Qysh thojnë suedisht helst, me gjithë qef me, kër, me kërkan, veç vetëm, por nëse ka nevojë, do t'i bashkangjiten edhe tjerët. Është... Domethonë me cilën parti do doni ta shihni? Po, bën, masi ai i Partisë Demokratike në qysh e ka emnin ai Krasniqi. Memli Krasniqi, masi ju ka avyt një herë të Kurtit, do të, do të formon me to. Edhe është partia, bëhet më i fort koalicioni. A do të pranonte Kurti me PDK-n? Pa, duhet me pranu, na shqiptarë jem krejt, dikush ma i mirë, dikush ma i keq, bëhet taman. Keni ardhë ekstra për me votu, a, po. apo keni votu? Jo, jom, jom ardhë ekstra me votu. Edhe qysh shkoi? Shkoi shumë mirë, shkoi votim ma demokratik se në Kosova që organizon s'ka kërkush, janë ato shtyrjet para, para votimit që vanë, po ato janë këtu. Çdo herë. Jeni mbështetës i Kurtit. Po, ku për pse mbështetni? Për Kurtin edhe çdo çdo sen, çdo pasuni që kam për to jam gjendje me dhënë. Krejt i Krejt. Pse more? Pse është njeri i meçëm, i zoti, i aftë, mas Rugove i pari që e, e udhëheq shtetin në binom binom. Jo, prej fillimit, po kur e ka marrë, domethonë, udhëheqjen, po, edhe ka kallzu rezultate. A pe sheh Mitrovicën tonë? Mitrovica cep më cep, po e riu. Shkojnë ashtë lirë, ka durë. A keni qenë? Po. Keni qenë? Po, që shkoj anena, nalë. Edhe po, po thoni që domethonë e ka çliru veriun edhe po. është ndryshe situata. Po, ndryshe situata, ekonomia është ndryshe, ka pozitivitet në çdo aspekt edhe plus asaj e, ka rritje në çdo në çdo sektor. Rritje pagash, rritje pse njerin e Zotit duhet mi përkrah gjithë na. A ka, a ka më, më të pushtetshëm se Kurti për momentin? Nëse dikush më thotë që, që ky njeri është ma i zoti se Kurti, unë shlirë shkoj edhe votoj ato. Po nuk ka, a? S'ka. Ju tha që kishit dhënë, kishit dhënë tanat për Krejt, edhe jetën. Çka kishit bë ma shumë? Edhe jetën jam gjendje me dhënë për to. Edhe jetën? Po, valla. Qaq i sigurt? Jo, i sigurt jam. Për, për Kurtin unë çdo sen e shkri. Po, po, prej, prej nga domethonë erdhi kjo, kjo dashni kaq e madhe? Vetëm e vetëm prej asaj që është njeri i zoti i aftë edhe është për shtet. Këta tjerët janë konë për xhep, ai është për shtet. I sigurt I sigurt 100%. Disa hetime, po, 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 tash në malin e madh ka dhe lisat dredht, përveç atyne të drejtëve. Tash ai Kurti normal që ka qef mi pas krejt perfekt 100%. Po te shqiptarët nuk ka bash 100%. Plus Kurti nuk po shkon në prokurori për për intervistim. Po nëse është nevoja ai shkon tash mas zgjedhjeve. Veç veç prokuroria më duket i ka nja 2500 lëndë pa zgjedhta prej që, që sa vite. Të t'i shqyrton ato tani i vjen reni edhe Kurtit. Po pse Kurti është qytetar si si të gjithë ne? Po është i shkollum, ka aftësi, pre, ka përgatitje profesionale, e din gjuhën. Për intervistim duhet me me shku, si krejt. Po, shkon, shkon. Jo, janë kanë zgjedhjet aty, këtu kanë për çështje e manipulimit. Po shkoj pra masi përfundu zgjedhjet. Si të formë, si si të kryhen zgjedhjet, zgjidhet qeveria, Kurti ka me shku vetë. Ka me shku vetë. Vetë ka me shku. Ndoshta edhe e marrin, pra. Pa, ka, ka, kush ka mi marrë? Pse s'i kanë marrë ata tjerët përpara? Policia. Po policia mundën mi marrë, që me manipulu. Por, që vendos tash gjykata, po mundet me qenë edhe ndonjë gjobë. Po ani dhe të ka gjobë, s'ka problem, na jemi antarësia ja pagujmë Kurtit krejt nëse s'ka i fare. Po thoni edhe ja paguni edhe po, gjobën, Po, Qa nëse është shumë e madhe, pra? Kem 500 ko janë për ta dije. Sa kishit pagu nëse kishit? Sa të është nevoja? Qa, sa të është nevoja se kursejmë për Kurtin? Krejt, krejt, ja kishit pagu gjobën? Krejt, krejt. Na edhe për shtet edhe për Kurtin. Qyre, unë jam që kom dhonë 3%, unë jam që kom dhonë vendlinja thret, unë jam, jam që kom dhonë për Drenicën, kur ka nevoja lufta, kom dhonë për Shalën, se unë jam vetë i Shalës, edhe kom dhonë për shkollën e Shupkovcit, për arsim, edhe për Kurtin, edhe për ato, edhe për ato, për krejt. Për shtet s'më dhimet kurgjë. Mjafton ju që thatë e kisha dhonë jetën. Të jetën. Jetën, vallaj, jam gjendje. A ka ndodhur ndonjëherë që keni thonë për, për naj politikan kështu? Që kisha Jo, dhonë edhe jetën? përveç Rugovës jo. Unë për, për Rugovën jam kanë gjendje me dhonë edhe zemrën veç me kanë ai gjallë. Njëjtë tash sikur për Kurtin. Të edhe për Kurtin. Kurti kurrë s'ka me na zhgënjy. Unë janë gjë... Nëse dorëzohet, pra nuk dëshiron më me, me qenë kryeministër, me... Ani, që s'dëshiron që u lodhë prej problemeve të mrenshme, është fjala se ju kanë gju krejt në shpinë, unë, unë edhe po befasojna qysh po mundet një njeri me qëndrue, edhe prej ndërkombëtarëve edhe prej këtyne të mrenshmeve. Po lufton dy anë. Po nëse ti që po më interviston mua, e di një person që është ma i zoti se Kurti, a ma thu emnin, unë e votoj për ta. Zot i kem ne krejt. Po de? Po, veç... Po, i kena pas, zot, po, qa, qa kena fitu? Kena fitu, gjysë për gjysë Kosova, as u konë stabil, as u konë kërqysh. Sot, ku jena? Po, a dëshproni pro, a jeni ndonjë tradhti nëse Kurti dorëzohet pra? Jo tradhti, ai nëse... Sa thoni që nuk po don ma? Unë veç po tham një, Kurti s'ka nevojë, as Kurti, as ata tjerët me konë si Fidel Castro 40 vjet në udhëheq një shtet. Na jena shtet demokratik, na s'jena shumë, 2 milion njerëz. Na krejt mundëm... Po, po. Nëse është dikush, nëse ka dikush përgatitje profesionale, është ma, ma i zoti se ai... Pse jo? Po, demokracia ka qëta? Pret tash me ardhë dikush. Po, ishalla. Ishalla ja ka përce dikush. Ja, s'i ka hije kërkujna, s'i ka hije ma shumë se 2-3 mandate, s'i ka hije kërkujna. Aty do me thonë ka diçka prapa shpine. Pse? Kur është, kur është, kur i realizon premtimet, pse mos me qenë? Po ani more, ka edhe tri që ka edhe ma të zot. Nuk ishalla s'varet njeri Kosova shteti veç prej një personi. Jo, gjatë nuk është demokratike. Gjatë është komunizëm, gjatë është sene tjera. Faleminderit shumë Faleminderit edhe ju. Kaloni mirë.